Një kryetare parlamenti, që unë kam shumë respekt dhe qanë për atë familje, shumë në rrungën shkollë, të formoj parti, absolutisht nuk jem dakord, për asy se aja është ajka e partijës demokratike, jetë largoshe, kam pa partijet demokratike në këto momente të vështira, asta i të patosin prap e bia zë majdarit. Absolutisht, më një shilmin babajt vetë, gjakut babajt vetë, më rize, ka që vjetë pushtet, depotet, qërë dunë ma këto, e formoj barë mirë topi, e formoj, qërë fitoj asit gjë, e formoj Ben Blushi, me mimoza fizi, një shkencare, fizikante, qërë fitoj asit gjë, ne dunë tri, që ju tri të formoni një ndërështu studentët, tikin vjetën, me sale, me tjetër, po vashë, tikin tjetër, tri të vjetën, në hangën shpirtin, në hangën shpirtin.